Ros kanë me rëtësi. Ti apë se ikzjetë Ros Crew. Ti e prama? Ros Crew. Ros Crew. Dhe të kshelit. Ti apë se Boris Nejkes. A në lonë, së të imë në një nga. Madhëp që. Bravë. Madhëp s'ke pejsh analogo me të ti, e këtë shumë në lëshë. Medal. Oshë, pejsh mu e në shkollio. Jo, ti në aftok. Rozë. Inë rozë, të rozë kru. Në këtë. Inë rozë, dhillëshit.